Vetëm 23 kilometra larg qytetit të Gjirokastrës dhe 3.5 kilometra në juglindje të Libohovës, ndodhet në Pravishta. Fshati i bukur plot gjelbërim shtrihet nën këmbët e malit të Buretos, në territorin e qytetit antik i lirë të Melanit. Kjo do të jetë edhe ndalesa jonë e radhës. Rruga për në fshatin jo pak të njohur të Nepravishtës është e ngushtë, por as pak e vështirë. Ajo kalon mes fushave dhe gjelbërimit që të shoqëron kudo. Çdo vend ka historikun e vet të emrit me të cilin identifikohet tashmë prej kohësh që nuk mbahen mend. Ashtu edhe Nepravishta vazhdon ta luhat ekzistencën e vet mes disa versioneve ende të pavërtetuara për emrin e saj. Thuhet se emri i këtij fshati rrjedh nga gjuha slave, si pasojë e sundimit slav në shekullin e 10. Sipas këtij varianti, Nepravo do të thotë në krah të djathtë të rrjedhjes së lumit, gjë që i përgjigjet edhe shtrirjes gjeografike të fshatit. Varianti i dytë lidhet me leksikun e gjuhës sonde me fjalën përbisht, që do të thotë shpërndaj këtu atje. Grupet slave të shekullit të 10 mund të kenë transformuar këtë emër nga përbisht në nepërbisht, apo si që njëhet sot, nepravisht. Në variantin e tretë, hamendja të çon disi larg, në Spanjë, aty ku fjala nepra do të thotë fshat rëzkodre. Ky është edhe varianti më i pabazuar në argumente bindse, pasi në këtë zonë nuk ka patur kur dyndje spanjolle. Hipotezat mbi ndërtimin e këtij fshati pohojnë se banorët e tij e kanë origjinën nga banorët e hershëm të qytetit të Melanit. Ndalesa jone e parë është në shtëpinë e Mexhit Kataros, një ndër shtëpitë e para në hyrje të fshatit. Por kjo sigurisht që nuk është e vetmja arsye. 79 vjeçari është baba i 7 fëmijëve. Por çfarë bën të veçantë këtë familje? Janë pikërisht tre vajzat e vogla të shtëpisë, ato që janë bërë të famshme që në lindjen e tyre. Xhamexhiti tregon se kur lindën trinjaket në vitin 1985, lajmi u përhap në shpejtësi. Rasti i rrallë për kohën u bë publik në të vetmen gazetë të atyre viteve, Zëri i Popullit, ku siç e donte zakoni komunist, familjes ju premtua një lop si ndihmë në rritjen e fëmijëve. Qesharake për shumë prej nesh në ditët e sotme, por Xhamexhiti rrëfen se në atë periudhë urie, ku ushqimi ishte me kryk, kjo ishte si një dhuratë nga Zoti. Por me sa duket, gjithçka mbeti vetëm rreshta në gazetë. Ka qenë vështirë që ti rrisje tre vajza trinjake? Jashtëzakonisht. Sa fëmijë të tjerë kishe para vajzave? Po ja kesha edhe katër të tjerë. Katër edhe tre vajza të vështirë. Shtatë, po. Shumë e vështirë, jashtëzakonisht e vështirë. Patë ndim nga shtëpi? Të drejtën i trëmburjesha. Na shteti u shkrua në gazetën Zëri Popullit, që kje gazeta me e besuar. Kjo do t'i jepet një lop me e mirë në stadat e kooperativës. Po tani që si këti të thonë mund, sa t'i e që këtu, të vesh, të shkarkosh, e ta ruash për lopë, për qinë lopë mori dha shumë, se a gruaja si dha shumë, dha shumë. Ati ja, po ke lopë, jo, s'ka ma, i ku puna, tha. U kjellë pare, tha, se e kishë zëri popullit. Po s'ke, s'ka, nese, kështu, më presi njëherë. E more lopë si përfundim? Jo, më që ne të mirja lopë, më kesha një dhi, po s'më dojisin ato, se më thejë që s'kemi kohë. Kesha një dhi edhe më thresi në drejtonin e sekretari partisë mua këtu në Dhuvja, në qendrën e Dhuvjanit, e më thotë mua, ke një dhimë, më thotë mua. E, kam, i thash, pse? Po jo, tha, po, ti e punëtori mirë, tha, bën në di plane në vita, e kështu e, ne të kemi dhuruar gjitha ato veprat e në verit, ta, e gjë, në këto gjëra, ju faleminderit shumë, i thash, po tani me dhinë, po duan të ngjie një pak qumësht fëmijët e mi, thash, janë shumë fëmijë, thash, më thash për lopën, s'ma dhati, thash, edhe e shkrovët. Po thoshin shtu, e të shkonde, si përfundoj punedis? Të shkonde e ture, të thoshin që të atherë, po s'kreshin pasa ta. Shko, tha, ti tha, bledhe një ditë tjetër, më thot, aji, kje burimin, aji.
Po tani të vesh brenda thuaj këtë e tha që do ta therrsh atë veten në shtëpi apo bledh një tjetër se do bësh me i dhimbë tha mua se këta s'kthehen pastaj kupton apo jo se kupton ditha. E si ja pun asnjë ndim. Mirja një kile gjysëm qumësht na kooperativa që ma lidhën pas kësaj që pas lindjes së trinjave. Lops më dhanë, më dhe ibin një kile gjysëm qumësht me lekë sigurisht. Po që e mirja se s'që kodaj. Rrëfimet e Xhamet Xhitit vazhdojnë Matej. Ai flet me pasion për fshatin dhe shpesh rëmbehet në rrëfime, duke kujtuar me detaje emra, ngjarje, hollësi. Por ndërsa tregon se sa punëtor dhe sa i begat ka qenë fshati dikur, ngryset kur pohon se sot shumë çka është shkretuar dhe lënë pas dore. Ke jetuar gjithmonë këtu? Gjithmonë në Nepravisht lindur e mblakur në Nepravisht. Çfarë ka ndonjë gjë të veçantë? Nepravishta ka qenë një fshat shumë i bashkuar me njëri tjetrin. Kishte vëdhazrit të papar. Ska një otja bënde njëri, mblidheshin të gjithë. Edhe ishin shumë të bashkuar Nepravishtinjot. Nepravishtinjot në kohën e luftës ditë botërore për të mbrojtur prona, se ashtu u hapë dhafi, do mbrojesh familia, do mbrojesh prona, do mbrojesh në këton, në atë huajt. Edhe u lidhën me Lëvizje Nacionale Qilimtare, të gjithë ishën në 70 kusur partizan me 25 familje, që ishte Nepravishta. Në kooperativa dhe para, ishte lulishte Nepravishta, ishte me pemëm, me ujë, të bodhshëmë, të bë kooperativë, një të vënë rusë për një bënë të tërave. Pe mishtera dhe drejtje, dja dhe gjë, bë fshati diakonar fare. Kooperativa s'kishtë ardhura, mirin 5 lekë në ditë pune, e u bëm mos më keqë këtu, mos më keqë. Sa familje kanë mbetur? Të rinë, ka në Pravishta, apo ka një ikur që do në për fshatra edhe këtu ka? Janë shpërndar, po ka akoma, ka që të rinë. Në krasin e fshatra dhe tjere? Jo, ka, fshati është, plotësht fshati, plotësht me njerës, plotësht fshati, s'ka një kur tërë. E kemi dashur fshatin gjithmonë, të gjithë, e kanë dashur. Jetojnë mirë këta që jetojnë në Pravisht? Jo, shumë e vështirë. Nuk jetojnë mirë, jo. Me të kejtë ja punojnë në për... Ku të gjejnë ajnë punë, krau, kështu, jetojnë kejtë. Ndajemi me Xhamet Xhitin dhe vazhdojmë udhëtimin tonë në brendësi të fshatit në Pravisht. Para viteve 40 në Pravishta përbëhi nga dy mahalla. Sot, fshati është zgjeruar. Ajo përbëhet prej 5 lagjeve dhe ka një popullsi me rreth 1000 banor. Inxhinier Bexhet Çobani, djali i këtij fshati dhe shoqëruesi ynë në këtë udhëtim, na tregon se fshati është ndërtuar në fillimin e viteve 1700. Fillimisht në lagjen e sipërme me banesa të mëdha, 2, 3 dhe 4 katshe, të ngjashme me banesat karakteristike gjirokastrite. Nisur nga niveli i ndërtimeve, duket që ky fshat është ndërtuar nga njerëz të pasur. Tradita e njohur gjirokastrite e ndërtimit të rrugëve me kaldron ka qenë e pranishme edhe në këtë fshat që, sipas inxhinier Çobani, rrugët kryesore brenda tij i ka patur të shtruara me kaldron. Sot, vështirë të gjesh aty gjurmë të kësaj të kaluare. Në rrugicat të ngushta, ku do mbizotron betoni, edhe ky i amortizuar me kalimin e kohës. Gjurm të një rrjeti kanalizimesh të ujrave të shiut me tubacione qeramike janë gjetur në këtë fshat. Bexhet, na thuaj diçka për historikun e fshatit në Nepravishtës. Kur është krijuar ky si fshat? Nepravishta është një fshat i vjetër, është i ndërtuar në Aranojat e qytetit antik të Melanit. Historikisht, basi disa arshqitjeve, qyteti antik i Melanit është krijuar Adrianopoli, qyteti Adrianopolit, Antigoneia, dhe gjitha këto kanë qenë vazhdim i qytetërimeve të asaj kohë për cilat Nepravishta ka ekzistuar dhe rreth viteve 1700 ka filluar të rindërtohet fshati i vjetër me lagje e sipërme, mahalla e sipërme si shquhej, me kulla të mëdha, shtëpi, vila, 3 dhe 4 katëshe, kanë qenë disa fise
të mëdha në pravishnjote, si qobanat, kulat, aslanat, mingjat, të cilat në të dy anët e rrugës janë ndërtuar këto vila, dhe e gjithë rrugica është shtruar me kaldrëm, dhe gjatë gërmimeve të më voshme që janë bërë, janë gjendur edhe kanalizime të ujrave të shiut me qyngja i quanim ne qeramike. Është një fshat që po ta shikohe në kohën e lulëzimit të ti, edhe derivon sa e kam parë unë, kanë qenë të gjitha me shpi të tipit, me ndërtesa të tipit si ato të gjirokastrës, të cilat nuk i rezistuan do të më kohës, basi vetë periudat e rënimit, qoftë lufta ditë botërore dhe më vonë sistemi komunist, nuk arritën do të ato shpit të më dha të mbaheshin me gjendjen ekonomike që kishen këta njerës. Një vend i pasur me burime ujore të lakmueshme ka bërë që banorët e saj të përkushtohen historikisht bujqësisë dhe blegtorisë. Ata të gjithë kujtojnë me nostalgji kohën kur tokat punoheshin të gjitha dhe fshati lulëzonte nga gjelbërimi. Sot ankohen për mungesën e ujit dhe papunësinë e të rinjve. Ka patur në Pravishta një traditë të pasur në bujqësi, në frutikultur? Në Pravishta ka qenë një fshat shumë punëtor, edhe këtu bëheshin të gjitha fiku, rushi, shega, ftoj, që përndëzhon dhe gjithë droplin dhe andej edhe gjirokastrën. Në këto këthej i fshati. Vazhdojmë të jetë e njëta tradit, apo ndoshta gjërat kanë ndryshuar? Tani, si që tha dhe juve, gjërat kanë ndryshuar, pak se njësë shojnë, për shumë, udha, brënda ditë të duan që të marin lekë, janë mësuar me lekë tepër, vanë emigrime, vanë andej këtej, dhe s'para miren me bujqësinë. Janë të rallë njërët që miren e bujqësi. E toka kam betur djerë papunuar. Qëfar bëjnë sot banorët e Nepravishtës? Me blegtori miren. Pjesa me madhe? Pjesa me madhe, me blegtori. E pasta dhe në ku punojnë në dropu, ande këte ka dhe papun. Ka shumë të papun në shatë? Ka shumë papun, ka breziri, ka metru papun. Ka shumë të rinjë në fshat, apo po largohen të rinjë në fshat i sot? Jo, të rinjë në Pravishtë këtu janë, s'kanë ku venë. Nëse meren? Meren ku në fabrikë në Glinë ka një pjesë, ku në Dropullit venë punojnë, po shumica janë papunë. Ujës kemi... Po dhe Pravishtë është në vend që ka burimet pasura ujore? Jam dhe akord me këtë, po ne ujë kemi dhe ujës kemi. Ujë dhe kemi... E kemi ndënë vete, dhe e ka marrë jo Glina, jo pëshati kërceu një 30% ka kërcijer, por pëshati lartë pasat që jemi në këtu me pomë, kemi në një ore gjithë mujë, di orë ujë, jemi pa ujë, kishë problemi, vetëm për ujë, për ujë dhe punë. Mëse i radit një tokat ju kur jemi pa ujë? Batëshet që keni në shpi, e keni të vështirë për ti mbajtë? Kemi shumë të vështirë. E më bidin sa për nevojat, kurse batëshet poshtë janë, ja ka i përpera, si punon njeri. Vajza, dhjem mashturi, papu. Këta e kanë tradit punën në pshatit tonë, punën shumë, koshtrat batë qëtë. Këta një ashturin pa punë shketë. Studues i Gjerman, Johan von Hahn, gjatë udhëtimit e vetë në Shqipëri, përmend ndër të tjera edhe duhanin e Nepravishtës dhe Peshkëpisë, të dëgjuar për cilësinë e lartë. Pasi rrihej në ato që quheshin dërsilat e Nepravishtës, duhani Burnot dërgohej dhe përdorej më pas në kabaret e Francës. Rreth viteve 1800
edhe në bazë të albanologut ambasadori Gjerman Han, i cili ka kaluar në këto treva, ka theksuar në nepravisht në atë kohë mbilej Shulduhan dhe ka patur edhe një manufaktura për punimit të duhanit i cili qohej në Europë, sidomos. Cilite bëhet fjalë? Flitet bëhet fjalë për vitet 1820 në kohën e vilajetit të Alipash Tepelenës. Por historia e duhanit ka vazhduar edhe më mbrapa, ka patur lulëzim shumë të madh edhe në kohën e komunizmit, pasi cilësia e duhanit i cili prodhohej në fushat e nepravishës ka qenë shumë i mirë dhe përdorej në fabrikat e qoftë gjirokastës dhe të tjera të përpunimit, ishte cilësia e parë. Nepravishta ka patur edhe tregti me Europën, flitet para viteve 1800, pasi ka patur edhe mandanat e përpunimit, dërsilat, me që nepravishta ka patur shumë ujë. Tradita e kultivimit të duhanit është trashëguar në breza nga nepravishnjotët, duke ruajtur cilësinë e lartë të tij edhe sot. Por pronarët e vegjël të këtij prodhimi, që e gjen në jo pak bashkëtre të fshatit, ankohen jo thjesht për mungesën e tregut, por edhe për krahjen e shtetit dhe tregtinë e pandershme. Lodhja e një viti nuk justifikon fitimet e nxjera nga kultivimi i kësaj bime, duke rrezikuar jo vetëm falimentimin e një biznesi të vogël, por edhe falimentimin dhe shuarjen e një tradite të përcjellë në breza. Sa kohë ke qenë merresh me kultivimin e duhanit? Kam të paktën si traditë kemi, do të thonë, na babai kam edhe 30 vjet dhe më shumë. Po unë të paktën tani kam një 5 vjet rresht. Bile thuaj se mund të jemi pari që kam vënë me shumit. Si vjet kam vënë më pak. Pse thua nuk na lejojnë? Na e kanë ndaluar, unë lëvizja ashtu, do të thonë, është monopol shteti, quhet monopol shteti. Edhe nuk na lejojnë që të shesim ne kështu. Ne jemi 4-5 veta në fshat, nuk jemi më shumë. Që mbjedhim dhe të tjerë na pakun, ne jemi që mbjedhim diçka më shumë. Do të thonë, unë kam arritur deri në 4 strem. Ishte diçka më mirë më përpara. Më mirë përpara, tani e mblodhëm fare. Ne nuk sigurojmë dot prodhimin një herë. Nuk e sigurojmë dot. Është e pamundur. Mund të mbetet edhe me vite në shtëpi. Mund të mbetet edhe me vite pa shitur, se s'të lënë të tjerët. Ka konkurrencë të pandershme. Ka rrezik falimentimi nëse ti vendos të nxjerrësh? Po, patjetër. Ka rrezik falimentimi. Kjo është konkurrenca. Është konkurrenca e pandershme që nuk të lë. Po që të japësh diku me shumicë, apo që të ndihmoj shteti për shembull, të vi, të thotë që bëhe prodhimi, bë kaqe, bë aqe, të ndihmoj dhe të siguroj prodhimin, është e pamundur. Ta marrë me çmim të arsyeshëm që edhe ne të na leverdisi, apo të ndihmoj për shumë punë, të investoj. Arriti i plotësoshi të gjitha kërkesat e familjes, kërkesat ekonomike vetëm me këtë punë? Jo, e pamundur. Dikush vjen blet një kile, 2 kile, 5 kile, po i të shesësh të marrësh një dorë lek që të mendosh që sa jam lodhur. E pasur me burime ujore të përhershme dhe sezonale, më i famshmi ai i Vrisit, nepravishta ka patur disa mullinj ku banorët të gjithë zonës vinin jo vetëm për bluarin e dritrave, por edhe për larjen e rrobave të leshta, sharqeve dhe velencave të rikthyera sërish në traditë vitet e fundit, si tepër të lakmuara nga turistët e huaj. Por ndërkohë që punishtet artizanale të larjes së tyre, po thuaj se janë zhdukur, kështu si ka ndodhur edhe në nepravisht. Çfarë të veçante ka ky kurim? Edhe shikojmë që ka edhe shumë ujë këtu ndërkohë që fshati nepravisht vuan për mungesën e ujit. Së pari, pruri e madhe e këtij uji është shpërndarë në disa destinacione, përdoret nga për ambalazhimin nga uji spring nepravishta, përdoret për furnizimin e gjithë dropullit, furnizimit e fshatit poshtë Drino dhe ajo që ngelet një pjesë për mbjedhjen e këtyre bashkërave që kanë gjithë nepravishnjotët. Ky mulli ka një historik të vetin? Kur është ndërtuar?
ky është ndërtuar rreth viteve 1800, por si ky në Nebravish kanë qenë rreth 6 mullin, një dërsil edhe mandan. Si pas edhe historianit Han, këtu Nebravishta prodhonte shumë duhan dhe ka qenë i cilësisë shumë të mirë. Duke qenë se ishte teknologjia e tillë në atë kohë që duhej në bazë të rjedhjes së ujit, ishte mandana që bëhej rahja e duhanit dhe duhani kishte një teknologji të tillë që përdorej në Evropë, plus në vendet më të zhvilluara të asaj kohe, Francë, Angli, ishte duhani cilësisë lartë për Evropën, për cilën Nebravishta e ka ruajtur këtë traditë dhe më vonë, por shikojmë që tani ka vajtur drejt shuarjes. Veç mandanës së duhanit, këtu ka patur rreth 6 mullinj, për cilët gjithë drithrat, misri sidomos, edhe gruri dhe të tjerat, të gjithë luginës fushës së drinosit, blueshin këtu. Pra këtu vinin për të bluetur nga gjitha fshatrat e Dropullit, Lazarati dhe gjithë zona. Është funksional ky mulli sot? Sot nuk është funksional, pasi sot kanë dalë teknologjitë tjera për bluarjen. Ky është i mbyllur, ka mbetur i braktisur. I mbyllur ndonjëherë përdoret, sepse këtu veç mullirit kanë qenë edhe dërsila. Dërsila ka qenë një teknologji e asaj kohë, ku të cilat gjitha robat prej leshi që bëheshin, sharqet, bucat, riheshin. Pra, ishte teknologji e tillë që pothuaj se ka qenë i vetëm në gjithë zonën. Historiku i këtij fshati rendit nepravishnjotët në emrat kryesor të listës së patriotëve në vend. Pjestar në radhët e ushtrive të Skënderbeut, në kryengritjet kundër reformave të Tanzimatit, në luftën e Vlorës apo gjatë luftës nacional shqirimtare. Zëra të shumë dëqohen ndërsa afrohesh në atë që njihet si qendra e fshatit. Janë zërat e fëmijëve të shkollës 9-vjeçare. Arsimdashës në vite, shkolla e këtij fshati ka funksionuar që para viteve 1912, kur në fshat kishte një metjep turk që bënde pjesë në kompleksin e xhamis në lagjen e sipërme dhe që ndiqej nga dimët e fshatit. Gjë në vitin 1920, në fshat dinin shkrim dhe këndim shqip mbi 20% e burrave, si dhe një numër i vogël grash. Shkolla e parë shqipe hapet në vitin 1919 dhe qëndron e hapur deri në 1932-shin, për të rihapur më pas në vitin 1945. Në qendër të lagjes së Krojt, sot ngrihet me përmasa të dukshme që prej vitit 1980, shkolla 9-vjeçare e fshatit. Është e vështirë të mos ndihesh e mirëpritur prej tyre. Ambisat vazhdojnë të ruajnë traditën në kulinari dhe në gatimet e shishme, që siç na pohon nën Bajamja, janë të njëjta me gatimet gjirokastrite. Ka ndonjë gatim tradicional të vjetër që ty ta ka lënë nëna jote, për shembull, dhe që sot ka filluar të zhduket? A kabunin tani se përdorin, atëherë e përdorin. Mirim zjej morizi. Zjejmë morizin, mirim bajame, mirim kanedhë, bajame t'i qajmë, i bëjmë thelbe, i hiqim atë qelfën, e zjejmë morizin e hidin në një tepsi, mishra të grira, edhe i trazojmë atë orizin me këto që thomun, me bajame, me kanedhë, me sheqer, edhe hidim në tepsi. Edhe me mish? Edhe me mish, qikra mish. Edhe mish me sheqer? E mishra të grira, kështu të hodha. Edhe ja hidhim pjatovet për Cipër, a ishin shumë të mira. Po pse nuk bëhet më sot ky lloj gatimi? Sot bëjnë doi, nuk i duan ato gatime, si duan ato gatime tani. E që të ngopeshin mileti, panda e bëjnë kabunin atere, pa tani ka plot. Nuk hynte kabuniat e gjellrat e mira që bëheshin për rase kur vinin miqë shok, o bëhej për përdit? Për dasmëra. Për dasma? Po të bëjsh dasma, ajo që e para, ka bunia, për dasmëra. Pa tani ka plot... Qëfar bënin tjetër në për dasma?
Se tani për shumë në Dasma kemi mishin e pjekur edhe këto garniturat, gjithuati këto gjërat, afifikorat. Atere kishu, atere bëjmë kabunit, bëjmë tase me sup, me paqa, që thomi neve, me pjatora, me lëngëra, ku bëjmë tani lëngëra e kështu. Atere nuk u kënë gati me të mira, atere tani janë gati me të mira. Tani të pëlqejnë më shumë, ha? Tani më shumë, më shumë. Me thënë kanë bërë mirë që se ka ruajtur traditën? Jo, jo, atë traditë nuk e mirë ajo. Disa, vetëm disa gatime nga tradita, jo të gjitha? Jo, jo të gjitha, jo të gjitha. Po, paqa, vijesh pa, pjatora të tase me paqa, tase me supë. Bëjmë lakror me mishë neve. Lakrori me mishë që i parin në dasëm. Mirim hudhojmë, i ngutim qepën me mish bashkë, mirim petët, i mblidhim në tepsi, kështu me thëmbër në tepsi, edhe në mes hidhim qudhin, edhe au që e para në dasëm. Po tani zbën njeri në ato. Pa sot këto nusër e sot me i hollojnë petat apo? O, petat i hudhojnë. Më mirë ka në shije këto që i hudhojnë vetë se të blerat. Të gatua që birekun me të hudhuar vetë ka shije më mirë. Kurse me të blera nuk u ka shije të mirë. I hudhojnë, hudhojnë. Atyre që s'ju vje rënde, hudhojnë vetë, i bëjnë vetë. Pa janë ca që ju vje rënde, o që e marë, thonë, vje bëjnë me ato të blerat. Rastësia solli që të gjejmë të zonjën e kësaj shtëpie mishëremen, duke gatuar për drek sarma. Ja të nai thot që tani se si e ka gati, dhe çaj ke hedhur brenda? Brenda, kam hedhur qep, e kam skujt qepën, i kam hedhur erza, mandanoz, kopër, vjozëm, lakrat, të buta të ndryshme, shpec djekse, po të kesh mund t'i hedhësh edhe mish të grirë, se bëhen më të mira. Basi i skuq qepën, hedh orizin e kaurdis, bas kaurdisjes me oriz, hedh lakrën i kaurdis për sëri, dhe pastaj merë gjethet e rushit dhe bën bështjeljen. Bas mbështjeljes, zien ujtë, si bas masës orizit, që mos të naqullose, dhe i vendosim në tengjere për të zierë. Basi i kemi hequr nga të zjerit, i përvëllojmë si mbas mundësis me gjalb ose me vaj prapë për sipër. Jo, është nuk ka në një pregatitje kushe të seqo. Po, kur bëmë për zjetin e fletave të rushit? Fletat e rushit do jenë gjithmonë të majës, gjithmonë të majës, të jenë të njoma, bishtalecat të hiqen dhe të bëhet një zjerje jo shumë e fort, për arsia se nuk mbështyhen e gjethes. Sarmat përdorën me shumë loje lakrash, për shumë, me gjethen e rushit, me gjethen e lakrës së bardhë, me gjethen e një loj lapsaneje e butë, e cila përdorën, ajo quhet, ashtu quhet në gjuhën popullore, ose e quajnë sinap të butë, e cila mbillet farishte gjatë periullës së dimrit që nuk ka gjethe e rushit. Dhe në stinën e beharit, neve mbledhim gjethe rushi, i vendosim në bidona plastik të mbështjela në mënyrë që mos të na prishe, dhe i përdolim në periullën e dimrit. Si i vendosim në bidona plastik? Se më intereson kjo pjesë. Në bidonat e Coca-Cola-s, marim 2-3 gjethe bashk, në këtë mënyrë, i mbështjelim. Të zjera? Jo, të pazjera, të palagura, edhe i mbështjelim kështu. Bidonit jetë shumë i fat dhe i futim në këtë mënyrë. Dhe ato i ke, bile kam një bidon që nga vjetë. Po ku e ruan ato bidon? Në asë një vënd, vëndet ku të duash. E mbyll? Po, e mbyll me tap, edhe ajo mbyll edhe e vendos ku të duash. Nuk ka nevoj për frigorifer. Mund t'i përdorësh, duke e mbajtur edhe në frigorifer, t'i vësh në qese plasmasi, ose në letër alumini pako pako dhe t'i vësh në ngriri. Në që se ke ndërmon të bësh të nesmen sarma, do t'i kresh që në dark, dhe shohen ato, i merë pasana i zirë dhe i pregatit. Dhe s'ka në asgjë. Me o miel misri. Të njëjtën proces, vetëm në mielin e misrët, do përdorësh ujë të zirë, gjatë përzirjes, së qepës, së lakrës dhe të mielit, për arsia që të bëhet mieli i butë, se nuk është njësoj si orizi, për shumë. Nuk do se banero miel pasana.
këto, vetëm të gjitha këto lloje erra. Kush është më tradicionale? Më tradicionale. Për neve në fshat është të dyja i përdorim. Nuk është se s'përdorim të dyja. E mirë, misë. Me mirë, misë. Të parët nuk kanë patur orizeshin fukaren. Përdorni sa më shumë. Orizin ka që për të pasur. Në balarë të? Më, ne përdornim shumë misër dhe mbillim fushat në misër dhe mullin ka patur në fshat dhe atë përdornim si tradit. Sarman, shapkatin, laropitën, qolopitën, lakror me qumësh, lakror me mish, birek qumështor, birek me patixhane, birek me domate me qep. Si është kjo bireku me patixhane? Grihet patixhanja në formë kubikësh. Shumë i mirë. Zihen patixhanja, i derdhet ujit, pregatitim qep të skuqur, sa më shumë qep, i hedhim brënda piper të zi, pak piper të kuq, mish të grirë, dhe në po të duam mund t'i hedhim edhe dy kokë ravezi. Shtrohen petët, edhe hidhet pjesa e parë mund të hedhësh në dy pjesë, në tepsi mund të hedhësh edhe në një pjesë, për ndi. Piqet, pritet thela-thela, si për hillet një godë me qumësht, një kokrëvez dhe një lugvaj gjatë thela me të prera të bireku. E pjek dhe e kre, asë gjushka. Hajet shumë i mi. Ka shumë shije, si kur e ke birek me mish. Edhe me qep dhe me domate, edhe qumështor prape di. Qumështorin me sheqer apo me... Me sheqer, jo me... Bëjmë birek me kungull, bëjmë qofte me kungull. Bëjmë qofte me kungull me kryp, me vjozë. Bëjmë dhe qofte pasaj me mish. Qofte me mish si gjithë të tjerë. Ju a keni mësuar vajzave nuseve këto gatime? Po, që të gjithë e kemi mësuar, edhe petën e bëjmë vetë. Sot këto, për drek këto sarmat? Sot do hanë sarmat. Po, me se do t'i shoqërosh këta sot? Po, me kos, me... Këto hanë si të duash, dhe me kos hanë, dhe me djath hanë, po më shumë me kos. Ndërsa Liliana na tregon punimet e saj artizanale për të cilat përdor edhe materiale të ricikllueshme. Ajo rrofen duke punuar se punimet e saj janë të pëlqyera edhe jashtë kufive të vendit. Si të lindi ideja për të punuar, bërë një punim dore me, punim dore, me tapa bire? Pashë kështu njerë, thashën të bëja, pashë rushin në razaki, edhe thashën nuk e bëjde unë të afut brënda këtë. Këtë rushin, e, po. Edhe e mora këtë tapën, pastaj e rera referotu, edhe fillova bëra rushin. E, si ta bëj, si ta bëj, blodha një, bëra një tapa kështu, e mora e vura kështu. E si e bën, ma trego pak? Ja. Në fillim si e nis? E nis me gjasht, fili, me gjasht kos, e mbledh, pastaj edhe e bën kështu, pastaj e fut në për këto këteja. Tani kam bën bushi referotu, referotu, edhe këtu. Po një pa edhur në bicit. Edhe bën që del në kokrat a mamë këtu e rushit. Fidova pastaj bëra gjethet. Këto e bëra me... Kjo duhet më e hovë, kjo do të bësh me diher. Do të kalosh, do bësh 30 tile, do të kalosh të njerë kështu. Pastaj gjethen do të bësh me diher, do të kështu këtu. Jo diher më citë, jo, më dish. Erën e tret, ishpura në Dervitian, u pataksin. Erën e katër në Greqi. Më erën tërë ato të Greqis, të shi naman, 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 të shi. Tani të kërkojnë porosi, tani më kërkojnë porosi, tani. Shumë mirë, po këto tapat ku i vjenë, se zbesoj se pi kur bëjnë dasë, kur bëjnë dasë, kur bëjnë festa në pravishtë. Ke menduar që të bësh me diçka tjetër përveç tapave? Ka menduar të bëj një ilë të detit. Me së ta bësh? Me tapa. Me tapa prap? Me tapa prap, kështu referotu, të bëj një si kështu dhe izin kështu dhe.
Do na thua kur ta realizosh. Të ta thëm. Ja ta shikojmë pak tani si do ta bësh të kokrën e rushit. Bule skrevati e kam jetu na, na i Facebooku. Mm-hmm. Këto bën disa të tila dhe du t'i bashkosh bashk? Bashkosh, e, pas të bashkën. 36 copër. 36 të tila. E, mm-hmm. Ja, e bën, kështu, këte e bën të litë, tamam. Edhe, mm-hmm. Kështu, po e blen, po kam ajtu gjitha të në gjirokastër edhe s'ma ashtu. Nuk gjen fil. Nuk gjej fil. Mm-hmm. A këtë vështirë për të qetur? E, od ma bjeri, thotë, ajo, po akoma s'ma ka prurë. Mm-hmm. Ja, për shdo të bësh të mbulesën pastaj? Do të asheses, apo do të ambash për vete? Po, do ashes, do ashes. Në Greki, po të kërkoj njëri, do ashes. Po të në kërkoj, po ashtë bëj tjetër për vete. E sa bënë një katror? Po të jetë fili trash tre. Tre ke bërë. Pasta bën, kalon këte, në aki tjetëri. Ja, kalon këte. Dhe a, i bënë një kështu një kështu. Një kështu, e. Ja, kalon këte. Edhe delë kështu për drave. E pësaj, pësaj vendën të, këtu në, në fund e bënë me 4, e pësaj me 30. Disa e letë Emra të njohur intelektualesh kanë origjinën nga ky fshat malor me shtrirje të gjerë dhe sipas inxhinier Bexhet Çobani. Kjo i jashton vlerat këtij fshati, të cilin këta personalitete e kanë bërë të njohur me punën dhe veprat e tyre. Po për sa i përket njerëzve të njohur që kanë dalë nga Nepravishta, sepse Nepravishta njihet edhe për emra të cilët nuk kanë mbetur brenda kufive të këtij fshati, por edhe më tej. Duke qenë se Nepravishta ka qenë shumë e lidhur me Lipovën, me Krushqira dhe me afrimitet familjar, bumi i madh që patën, që pati Lipova me jurist, katiler dhe të gjitha fushave në kohën e perandorisë, pati dhe nga Nepravishta, të cilët kanë qenë të shkolluar në perandorinë osmane dhe kanë punuar në çdo cep të perandorisë osmane dhe më vonë kanë qenë figurat të cilët i kanë dhënë, kanë qenë intelektual të shquar, disa prej tyre, si Fuat Aslani, ka qenë ministri jashtëm në vitet 35-37, Abedin Nepravishta, i cili ka qenë kryetari bashkisë në vitet 32-39, i cili ka hedhur themelet e Tiranës që kemi sot, ka patur dhe figurat tjera, intelektual të cilët kanë qenë jurist me the, që kanë marrë pjesë në themelimin e bankës shtetit shqiptar, prefekt në disa vëndet të gjirokastrës si Bexhet Nepravishta, sidomos njeri nga të shquarit Masar Nepravishta, ka qenë prokuror në vilajetin e manastirit në vitin 1908, në ato vit i cili umbajt dhe kongresi i manastirit, Javert Çobani, i cili ka qenë në vitet e komunizmit, do të quajmë, zëvëns ministri i ndërtimit, inxhinier i shquar, Neim Çavani, një inxhinier i talentuar dhe i cili së bashku me Javert Çobanin ka dhënë një kontribut për ndërtimin e ushqesit të Nepravishtës. Më vonë ka patur Agron Çobanin, drejtori i përgjithshëm i radio televizionit shqiptar, një gazetar i shquar, themelus i disa medjave të lira dhe mbas viteve të demokracisë.
është edhe Florian e Pravishta, dekani i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Kanë bërë këta për fshatin të gjithë to emra të cilët janë goxha emra të njohur edhe intelektual të njohur. Çfarë kanë bërë këta për fshatin? Disa prej tyre kanë bërë, ashtu si thash, në ata të viteve, para viteve 40, në Pravishta ka qenë një nga fshatrat më të mirë të rrethit Gjirokastrës. Kanë studiuar shumë bi të Nevravistës në Perandori, por edhe në jashtë në Perëndim, dhe kuptohet që niveli ekonomik i tyre ka dhënë atë kontribut për të cilën fshati ka qenë ato vite. Objekti të shumë të akulti gjende në Nevravisht, edhe pse një pjesë e tyre kanë vetëm gjurmët e ekzistencës dikurshme. Dy xhami në mahallën e sipërme dhe të poshtme dhe 5 tyrbe ka patur dikur Nevravishta. Banorët e së cilës janë në pjesën më të mirë të tyre me besimin Bektashi. Nuk kanë munguar në këtë fshat edhe objektet e besimit të krishterë. Shenja të vjetra të kishave gjende në vendin e quajtur Gorica e Marros apo gjurmë të manastirit të dikurshëm në Manastir Aq. Por objekti më i njohur i kultit në këtë zonë është qeja e Melanit, e shpallur monument kulture krahas Kalas dhe ujësjellësit të Melanit. E ndërtuar në fund të viteve 600, të qeja e Melanit është unike në llojin e vet. Studiuesit pohojnë se Melani mund të ketë qenë qendër e fortifikuar në mesjet, përderisa një kishe vogël me një nav ekziston në gomushat në pjesën jugore të murit të fortifikimit. Një rrugë me kaldrëm i çon vizitorët në të qenë e Melanit pas një çezme, e cila ishte destinacioni i ujësjellësit. Teqeja është një qendër fetare për muslimanët shiit Bektashi, të cilët festojnë çdo vit Bajramin e Madh, Bajramin e Vogël dhe Nevruzin. Ndërtimet e tanishme të teqes u bën në 1800 nga baba Aliu i Gjirokastrës, vari i të cilit ndodhet në tyrben përballë ndërtesës kryesore të teqes. Thuhet se edhe qiparisët që e rrethojnë këtë teqe janë mbjellë në mënyrë të tillë që nëse shihen nga lart, mund të lexosh fjalën Allah. Kjo ishte Nevravishta, fshati ku tradita dhe historia ndërthurën natyrshëm, me një panoramë të mrekullueshme plot gjelbërim, njerëz mikpritës dhe të lidhur fort me vendlindjen e të parëve të tyre.